Përshëndetje, jam Andrej Xhinaj, drejtori i sjelljes së kanalizimit fushorës. Sot sapo kam bërë kallëzimin penal pranë prokurorisë së rrethit të Buk, sepse shtetësi Marian Qafa me ka goditur për arsye se i kam shkruar linjën e paligjshme të ujit. Nuk e njeh më përpara Marianin, as kam pas asnjëherë marrëdhënie me të, prandaj unë ja lë prokurorisë dhe gjykatës që të mirën me zëdnin fjalë. Ajo që duhet thëmë unë që është që asnjë nuk me intimidon, nuk me shantazhon, as nuk me bën presione për të ushtruar detyrën teme të cilën me ka lënë ligji në zbatim të funksionit të ndërmarrjes. Ju falenderoj.